Ditët kalonin, Mirka tregonte sjellje jashtëzakonisht të mira, kujdesje për ne, gatuante, pastronte dhe çdo ditë sikur raportet tona me të përforcoheshin. Përshëndetje. Jemi tre fëmijë, dy motra dhe një vëlla. Prindërit e mi duheshin shumë, u morën me dëshirë, e fryt i dashurisë ishim ne fëmijët. Familjen tonë të lumtur e kishin lakmi të gjithë, por lajmi për sëmundjen e nënës e zbehi atë lumturi. Nëna ime u operua me sukses nga kanceri, por sëmundja pas dy viteve shfaqet sërish dhe kësaj radhe edhe me fuqishëm, nëpër krejt trupin. Një vit ankth, lot dhe dhimbje. Mëngjesi i 8 qershorit e mori nga ne, më të shtrenjtën tonë, bijën e vetme të gjyshërve të mi. Ishim ende fëmijë për ta kuptuar humbjen e madhe. Ajo më nuk ktheheshte, ajo që na ngushëllonte, iku, tani më banonte në varrin e saj. Për 4 vite rresht babai im u kujdes për ne, e kishim babi dhe mami. Vitet e adoleshencës, sërish babi me mirëkuptim për ne, na shkolloi dhe edukoi me gjithë të mirat e botës. Për të mos lënduar kujtimin e nënës, nuk dëshironte një martesë me tjetër grua. Pas 4 viteve vendosi të martohet sërish, me bindje të thellë dhe fjalën që e thonte përherë, se fëmijët nuk i anashkaloj për një grua. Mëngjesi nuk ishte i zakonshëm atë ditë, sepse babai na tha në tryezë se në mbrëmje do të vinte një grua. Mbrëmja erdhi. Një grua e moshës së mesme, 40 vite, hyri në shtëpinë tonë, tani edhe oficialisht bashkëshortja e babit. Ditët kalonin, Njerka tregonte sjellje jashtëzakonisht të mira, kujdesje për ne, gatuante, pastronte dhe çdo ditë sikur raportet tona me të përforcoheshin. Plot 16 vite bashkë, asnjë zënkë, asnjë fjalë të keqe. Zoti nuk i fali fëmijë, por ne ishim për të familje. Tani ka 16 vite që jetojmë me të, një grua me zemër të madhe që fal shumë dashuri. Na martoi të tre fëmijëve me gjitha të mirat, na don shumë dhe e duam. Vetëm se nuk e mban emrin nënë, përndryshe pas babit është personi që na djeg zemra më së shumti. Dua ta falenderoj për kujdesin që na dha për sa e sa vite. Të kemi borxh për zemrën që e tret për ne, të duam gjithmonë pranë nesh. Ti je shpirtbardha ime. Na don shumë dhe e duam.